Inspektoriati i mjedisit ka paralajmëruar bashkinë e Shkodrës se do gjobitet me 10 milion lek nëse nuk merr masa për trajtimin e mbetjeve në njësinë postrip, ku përveç se hidhen jashtë kazaneve ju vihet flaka nga njerëz të papërgjegjshëm. Këtë e bëri të ditur për Star Plus, përgjegjësi i inspektoriatit të mjedisit Erdet Behari. Për sa i përket zjarmit, informacioni i parë që shikohet ka qenë 8-2 ditë, shikohet domethënë, ne kërkojmë edhe ndihmën e komunitetit për vendin e zjarrit nga personat papërgjegjshëm që të lajmërojnë inspektoratin e mjedisit merret masa direkte. Përgjegjësi të madhe ka një njësi administrative e postrips, që është që mbulon bashkia Shkodër. Ne bëmë konstatimin sot, do merret edhe vendimi administrativ me gjop për sa i përket kësaj situate që është kriju shumë problematike. Maksimumi 10 milion lek vjetra për sa i përket kësaj pune. Nëse vazhdon është e përgjegjësia e bashkisë që do marrin masa urgjente. Ka disa ditë që në këtë njësi rreth të tymit përhapen në sipërfaqe si pasojë djegjes së mbeturinave në dy pika, siç janë ura mesit dhe në qendër të fshatit mes. U desht këtë të premte ndërhyrja e inspektoriatit të mjedisit që të normalizonte situatën. Ata u përballën nga afër me një situatë as pak të këndshme, ku tymi përhapej gjithandej. Banor të zonës mbushën ujë me kova për të fikur zjarrin, ndërsa administratori i kësaj njësie, edhe pse në dijeni të fenomenit, nuk erdhi për të parë nga afër gjendjen e krijuar. Megjithatë, bashkisë Shkodër i është lënë afat disa ditor dhe nëse nuk merr asnjë mas, atëherë rrezikon të gjobitet me maksimumin e gjobës që parashikon ligji, që është shuma 10 milion lekë.